Përshëndetje shikues nderuar të televizionit publik Kosovës, jemi rikthyer me edicionin e misionit aktual dhe temë sot në emision kam tranzicionin e drejtë të energjisë, pra kalimin nga çmimi në energjitë e ripërtrishme, që mund të jetë edhe solare apo edhe formave të tjera. Po ashtu do të flasim për energjinë e ripërtrishme, si dhe për programin kompakt të korporatës së sfidave të mijëvjeçare për Kosovë në vlerë prej 236 milionë dollarësh. Të gjitha këto do të bisedojmë me dy të ftuarit të mi. Nënën time të majtë është Liron Gjoca, hyrëmtues nga Instituti për Politika të Zhvillimit të INDE. Përshëndetje, Liron. Përshëndetje. Dhe nënën time të djathtë është Trim Ternava, kështu të ngatruam emrin Trim Ternava, i cili është konsulent për energjitë ripërtrishme. Faleminderit që ke ardhur. Trim, është knetësi me fol me një ekspert kësaj fushë. Të nisim tim, INDEP e ka butu tranzicioni drejt i energjisë në Kosovë, si dhe të projektohet dhe të arrijet projekti, pra dhe më thonë raporti. Në trego pak, qka me nënkuptoj me tranzicion të drejt të energjisë, fillimisht? Atër fendoj për ftesën. Si që dim, Kosova është një vend i cili energjinë e saj edhe kërkesën e konsumatorëve e plotëson duke djegur sasi të burimeve fosile, në këtë rast të thëngjillit. Thëngjilli dhe burimet fosile tashmë në botë po konsiderohen si burime të cilat jo të tolerueshme për shfrytëzim të gjenerimit të energjisë elektrike, për faktin se ndikimi i tyre në mjedis dhe në shëndetin e njerëzve dhe gjitha gjallësave të gjalla është i madh dhe ndikim negativ. Tranzicioni i energjisë apo saktësisht tranzicioni i drejtë e energjisë nënkupton procesin ku sektori energjisë e transformohet nga një sektor i burimeve fosile në një sektor i cili gjeneron energji elektrike përmes burimeve të ripërtrishme, por me këtë rast nuk kufizohet në hapat të cilat mund të lënë pas personat të cilat ndikohen në nga ky proces. Pra, tranzicionet e energjisë kanë të bëjnë me njerëzit edhe me ata personat të cilat morin vendime dhe nga ata që cilët preken. Në këtë rast, tranzicioni i drejtë i energjisë nënkupton që politik marsit dhe ata të cilët marrin vendime, të marrin aso vendime të cilat për post transformimit të sektorit të energjisë. Këtu më duhet me të ndërprer, Liron, sepse e kemi në linjë të drejtë për drejtë pamjet nga Slovenia, ku po qëndron presidenti i Republikës, zonja Vjosa Osmani, cila është duke zhvillu një vizitë dhe ku po pritet nga homologu i saj sloven, Borut Pahor, tashti ndërpresim këtu bisedën dhe këthe. Thank you.
Pra, shikus në rrungë, këto ishin pamjet e para që në kanar nga Slovenia, ku në sheshin e kongresit, pra, zonja presidente e Kosovës është duke zhvilluar takimin në Sloveni, ku po pritet nga homologu i saj, Borut Pahor, dhe ne e vazhdojmë biseden në aktual. Liron, ishim duke fol për tranzicionin e drejtë të energjisë. Dhe të ndërpreja fjallin, të lutem vazhdoje. Tranzicionet e energjisë, siç isha duke thënë, kanë të bëjnë me njerëzit, pra me ata që marrin vendim dhe nga ata që cilët preken nga këto vendime. Por një tranzicion i drejtë siguron që njerëzit cilët preken, apo njerëzit cilët do të preken nga një transformimi sektori, pra nga kthimi në burimet të ripërtishme, të mos ndikohen nga aspekti social, pra vendimet duhet të jenë të kujdesshme dhe të jenë gjithë përfshirëse. Dhe në parim kryesor duhet të jetë që askush të mos lihet mbrapa. Veprimet e hershme për një tranzicion të drejtë energjisë do të ishin veprime cilat do të kishin ndikime më të vogla në komunitetin në Kosovë. Ne e dim që Kosova tashmë është në nënshkruese e deklaratës së Sofis mbi agjendën e Gjelbërt dhe është pajtuar që të përmbush obligimet e traktatit të komunitetit të energjisë. Krahas këtyre marrëveshjeve dhe obligimeve, Kosova ka pranuar që në vitin 2050 të jetë një vend i cili do të jetë i dekarbonizuar dhe karbon neutral. Krahas kësoj, kemi edhe strategjinë e rejtë e energjisë, pra draft strategjinë, e cila në vizionin kryesor të soj, me që rrasë shqyëzë edhe rrasën, tem që jam shumë i lumë të që vizionin strategjisë është në vitin 2050 kemi një shtet të dekarbonizuar, është parapor që të kemi një orientim të ri, pra këthem nga burimet fosile, si që mësuar tani, në burimet e ripërtishme.
Energjia elektrike është një sektor i cili është mjaft gjithëpërfshirës edhe në aspektet e zhvillimit ekonomik është sektori kryesor në gjitha vendet, jo vetëm Kosovë. Pra është temë kryesore e cila dita ditës po rritet konsumi i saj për shkak të zhvillimeve të reja teknologjike, shtimit të popullsisë, digitalizimit e kështu me radhë. Pra do të bisedojmë edhe për këto, por të nalën tek strategia 2050 që thot komu dekarbonizu ose me qenë i pançëm ndaj. Po. Dhe këto ishin pamje nga vizita e presidentes së Republikës në Sloveni, e cila së bashku me presidentin sloven i kanë vendosur lulet në memorialin e viktimëve të gjitha luftrave. Po, nga vizita ne rikthehemi përsëri në emision dhe Trim Meta Borgj ishte duke bërë pyetjen. Jemi duke synuar si shtet, si republikë, si kom me kalu nga energjia e fosileve, pra qymyrit që kemi me shumë me shumë dhak, po. Edhe dëme me kalu në një energji tjetër, sa është e pranushme, ose jo pranushme, sa është e letë, ose realizushme me kalu dhe në 2050 në këtë, apo ndoshta dhe në 2050 mundimi mi e ullë për qindjën e përdorimit të kësa energji duke zëvendësu me energji të ripërtrishme ku edhe ti ke ekspertizë, dhe më thonë. Të njësi me këte. Më rëjë që tashmo nuk ka alternativë për dërsa në vetë se jemi zotu për dekarbonizim dhe i vitin 2050. 30 vite nuk është, ose 28 vite nuk është periudë dhe shkurt, dhe më thonë, mundet me u bo kalimi nga sistemi tradicional, ose konvencional që e kemi në tek i gjelbërti. Si për mende Lironi, du të me pas kujdes që këtë transicioni me qeni drejt, njërë që, sidomos, shtresat e popullësisë që nuk kanë me mujtë e përbalu këndryshim, mos me u afektu. Na e kemi një problem Kosovë që na mendojmë që energjia për thëngjilët është këzhe e lirë. Na në tjetër, na, qytetari Kosovës nuk është djeni se sa shumë është subvencionu kjo energji nga viti 1999 dhe rësat. Dhe me thonë, na përpos që kemi pagu tarifat të energjisë elektrike, vazhdimisht keku është subvencionu nga qeveria e Kosovës në njërë indirekte, në njërë që me imboj qmimet e ollëta. Tash, për me kalu në zero karbon, i kje dy opcione reale të cilat bjën për energjive alternativa, ajo është era dhe djeli. Kosovo fatmesisht ka potencial për dyat, edhe ne jemi sektorit, jemi të knaqër me targetet e parapame në draft strategjin dhe vitin 2030. Qka kome kërku jashtë zotimeve, kome kërku edhe njerës, në politikë cilët kanë me kënë gjendje me shty për para këtë agendë. Unë e shofë shumë problematikë në Kosovë këtë qështje, përshkak se komplet sektori u dheqet për njerëzve njëjtë që një kodë gjatë, kur them njëjtë nuk dhe me thonë tek mosha apo tek diçka personale, po ka të bëj pak edhe me qasje, edhe me pranim të një realitetit tri. Me mendësi. Me mendësi. Ka nevojë mendësi të rëndë. Qka është kjo mendësirje? Qka duhet me... Ku duhet me orientu? Shumica sektorit, shumica njerëzve barë sektorit nuk besojnë energji. Na këta e dëgjojmë edhe privatisht, e dëgjojmë edhe në takime. E kjo është e fështirë, nëse ti futësh një agent që në 2050 me pa zero karbon e nanën tjetër, njerëz të kërësor që kanë me bartë këtë përgjithësi, nuk besojnë në zero karbon 2050, kjo është kundërthënje edhe është problem hapin e parë. Qka më i me garantu për perspektives nështë dhe profesionale, është që gjitha janë bëshme, dhe më thonë, nuk ka asti qështje teknike, cilën ka me mbet neve shqiptarë me zhjithë, sepse për gjitha shqyqyri kemi pas shumë venet në vaja, cilat i kam paraprik të procesi, e na veç du të me kapë dhe me kopju politikat edhe masat që ata i kanë marë për me përshpejtu. Unë ne e marë në shambull shperës Gjermaninë. Gjermania, për posë që ka bu hapat në dhaj, ka qenë shumë fleksibil. E kjo është pak problemi në politikës Kosovë.
është në rregull me ndru rregullat, sepse rregulla bëhet, implementohet në teren, në bazë feedbackut për terenit, duhet me reagu mjë për shtat, në njërë që punt me u zhvillu, apo sektori me u zhvillu shpejt. Tash, është reali na me mu dekarbonizu dhe në 2050? Po, më në që është reali dhe në 2050. Për 28 vite, po. Vjet, na masis 28 vjetë me pas mas pasë energji, vështë pasë. Vështë pasë, po. E, kjo për më këthen, liron tek një temë që e keni trajtua dhe ju në raport, që është kostoja, apo ndikimi, implikimi financiar që ka kalimi nga kjo prodhimi energjisë, na që qënë ju tranzicioni i drejti energjisë. Si mund mi e përbaluna këta, sepse e kena po një dimën me luftën në Ukrajinë, ku energjentat e ndryshëm nuk ka rritshmimi, qoftë artificialist, qoftë për shkaq që se ka pas kërkesë të madhe dhe rrjedhimisht kemi pas një mini krizë të energjisë, cila mund të na përsëritet nëse nuk mendojmë për disa burime alternative, por në fund ditës sa është ky kosto? Në fakt në një vend si Kosova që është shtet në zhvillim, përballimi i një transformimi të sektorit të energjisë në kushte vetanake thuajse është i pamundshëm. Duke ditur këtë, edhe Bashkimi Evropian ka ndërtuar instrumente të cilet janë për financimin në agjendës së gjelbërt, e cilat quhet instrumente për asistencën e paraantarësimit apo fundet e IPA3-shit tashmë. Janë fundet që janë diku në vlerën prej 14.2 miliard eurove, fundet të cilat ndohen për shtetet në zhvillim dhe shtetet e tjera antare të Bashkimit Evropian, të cilat ndihmohen, domethënë, për transformimin e sektorit të energjisë dhe arritjen e objektivave të tjera të agjendës së gjelbërt. Dhe krahas kësaj, unë e cika edhe më herët që Kosova është edhe në nënshkruese e deklaratës së Sofis mbi agjendën e gjelbërt, ku si pjesë e këtij samiti tashmë janë të ndara rreth 9 miliard euro funde për financimin e projekteve të energjisë, projekteve të cilat zvoglojnë emetimet e gazrave serë, bëjnë digitalizimin e sektoreve dhe ulin ndikimet negative të prodhimit të energjisë elektrike. Krahas kësaj, kemi edhe funde tjera, si që është edhe fundi për tranzicionin e drejtë e energjisë, i cili si pas rregullave të përbashkëta të menaxhimit, është fund i cili ndihmon gjithashtu shtetet për transformimin e sektorit të energjisë. Kemi edhe instrumente ndërkombëtare financiare, si që është Berzhi, Banka Botërore, e kështu me radhë, instrumente financiare të cilat do të ndihmonin Kosovën për transformimin e sektorit energjisë. Une po kom qef me cek edhe njëherë që tranzicioni në Kosovë nuk do të thotë vetëm transformimin e sektorit nga gjenerimi energjisë nga burimet fosile në burimet e ripërtërshme. Duhet të jemi të qartë dhe të vedishëm që me transformimin e sektorit do të kemi njerëz të prekur, do të kemi çështje sociale të cilat do të ngriten, e prandaj edhe tranzicioni i drejtë i energjisë është një term i cili është më gjithë përfshirës, jep udhëzime të qarta të cilat duhet të jenë në aspektin e ndikimeve sociale, që krahas transformimit të arrijmë edhe paqen sociale. Gjatë hartimit të punimit, ne si INDEP edhe grupit të cilit e kemi hartuar punimin, kemi marrë edhe raste studimi, për shkak se kemi dashur të definojmë qartë konceptin e just transition, apo tranzicionit drejt, shtrimin e qartë të problemit dhe përgatitjen e qartë të udhës që në Kosova duhet të ndjekë. Kemi parë se një nga shembujt më të mirë dhe më drejtë të tranzicionit arritur në botë, deri më sot, është tranzicioni i shtetit të Suedisë. Suedia, si gjitha vendet e tjera, deri në shekullin e 19 dhe shekullin e 20, ka gjeneruar shumicën e energjisë sonë nga burimet fosile. Krahas kësaj janë nafta, thëngjilli dhe të tjera. Por Suedia, qysh në vitin 1980, ka vendosur taksën e karbonit, ku ka shtuar një kosto të shtesë ndaj burimeve fosile, dhe rrjedhimisht ka bërë ekonomikisht më të pafavorshëm burimet fosile krahas burimeve të ripërtërshme. Gjithashtu, Suedia, së bashku me Danimarkën, Norvegjinë, Finlandën, kanë krijuar tregun nordik, treg i cili ka mundësuar transportimin e energjisë nëpërmjet linjave interkonektive më të lehtë, ku siç e dimë edhe kushtet gjeografike bëjnë më të favorshme atë pjesë që të gjenerojnë energji nga burimet e ripërtërshme. Me këtë rast, Suedia tashmë thuajse ka arritur një tranzicion të qartë, të drejtë dhe të rrjedhshëm, dhe krahas kësaj ka dhënë një shembull edhe për shtete tjera, siç është në këtë rast Kosova, në rrugën drejt ndjekjes së transformimit të sektorit të energjisë. Historia e Suedisë është për të ndjekur shumë gjëra, do thotë, qoftë edhe për trajtimin e natyrës, por më intereson me ditë për te, në këto 10 vite që i angazhum në
fushën e energjisë ripërtritshme. Janë 276 megawatt që prodhohen nga burimet e ripërtritshme, 960, dhe më thonë, ma shumë se tre fesh tjera me termocentralet. Si mund me reflektu kjo? E di që derisa nuk është tradicionale, kërkon një metodë të re, kërkon edhe hulumtim, kërkon edhe shpenzim tjetër. Sa mundemi ne si Kosovë mi e përballu këtë kosto, sepse kalimi është, si më thonë, nga, ku ta di une, nga makina me benzin naft, nga makina me elektrike, cila ndoshta nuk ka nevojë për të mush çdo ditë me naft, edhe me ndot ambientin, po mjafton me shtin rrym, por megjithatë duhet mja bën një mirëmbajtje, duhet atë baterinë. Baterinë po me. Mirë shiku. Çka ndodh zakonisht këtë vendet është që në fillim ndjekën disa politika pak më mbështetëse ndaj këtyre purimeve, në mënyrë që me i nxitim me sitorët më në Kosovë, njëjtën e ka bërë dhe Kosova, e ka pasur një tarifë nxitëse. Tarifa nxitëse është një shmim i garantuar për investitorët, garantohen për një periudhë caktuar në Kosovë 12 vite, në mënyrë që ata me di që për 12 vite energjia ka me ushqit me një shmim caktuar, ata me pasur një fizibilitet financiar. Edhe dyta është shumë e rëndësishme kuptu, Kosova ka qenë një vend i ri edhe është kaq vështirë me pru investitor të huaj. Tash Kosova besoj ka kalu këtë fazë, na çdo projekt që ai kemi që i përmend janë krejt përmes tarifës nxitëse. Tash na jemi të kalu tek një skem tjetër që është skem që vrehet që ka impakt shumë vogël në çmimet konsumatorëve, është skema konkurruese, pra krijohen ankondet, tenderat. Tash tendera, do të thonë, shteti përcakton kapacitetin, përcaktën e lokacionin potencialisht, apo mund të dhe investitorëve me leju me ardhë me lokacion tyne, po çmimi nuk e cakton. E cakton një çmim tavan, mbi cilin nuk është gatshëm me pranu, po që ka përshohen në rajon edhe në botë është që jemi duke pa çmime rekord që po dalin nga këto ankande, e që sot jenë konkurushme edhe me thëngjilin. Dhe më thonë, energjia solar dhe energjia dhe erës në gjithdo të ndër botënor, sot delë shumë alirë dhe se energjia thëngjilit. E që ka kalujtë shumë rëllë, e përmeni edhe kolegu nga Indepi, është edhe taksa karbonit. Në Evropë edhe në botë, prodhusit me thëngjil e kam shtirë me qenë konkurus, sepse në bi ta aplikohet një taksa karbonit për shkak të efektit që e kanë në mjedis. Kosova, menoj që dhe i tash ka arrit me rujt këtë farë impaktin e ka shumë vogël për i burimi të rëpërteshme në shpim të energjisë, tash do të me kapë dhe me nda fillimisht kategoritë cilat nuk kanë me pas mundësi me paguat diferencë, e që edhe sot ka kategori sociale që nuk ujnë pagu edhe energjin për thëngjilit. Ata mbështetën me mekanizma tjerë, ndërsa për me bu një tranzicion të shpejtë dhe ma agresiv, do të me synu apo do të me sulmu fondet e BE-s. Ato fonde janë kërësisht për shtëpi, ka shumë bërë Rumania, për shumë, e ka implementu një fond ka gjatë madhe agresiv, ku dhe 90% të investimit ju ka subvencionu prej fondeve të BE-s anvisërisë, që të bëjnë investime në energji solare. Di se ti je marrë, dhe me thonë, punën, tash kemi shkun specializim që bëha, për me ngrit nivelin e ekspertizës dhe më nëllë, për më të rega, janë ato që quhen off-grid dhe on-grid. Dhe me thonë, on-grid në rjetë janë, dhe të themi, podujeve në mjë lidhë këjtë qytetin në rjetë, edhe off-grid janë, unë e kam një fermë të pullave, dhe e kam me panele solare, po këtë kjo, sa mundet për shembull mje rritë kostën e rrymës, finalen, në ato që e thema heret, po një kosisht edhe si reflektojnë, sepse jena të folë për një mirëmbajtje, tjetër jena të folë për një mindset, këtë tjetër të funksionimit. Po. Jo vështë menduar. Po, është qashtu. Në më thonë, tje përmendë shumë mirë, nëse dikush këmë me instalu panele solare, mindseti ati personi këmë ndryshu komplet. Më thonë, nuk lidhe vështë me një investim. Në Kosovë ekziston një rregull që i mundson shtëpive me vendos panele solare, edhe kur energjia nga panelet solare nuk e shfrytëzojnë, mund mja kthy mbrapa rrjetit përmes një rregulli që quhet net metering. Do të thonë, njësori zëvendësohet, vendoset njësor që mat në dy drejtimet, edhe në fund muajit bëhet një balancë, po bilanc faktikisht. Sa energji ke marrë nga rrjetit dhe sa i ke dhënë rrjetit dhe kemi pagu vesh diferencën. Kjo është një skemë mbështetëse që unë mendoj që ka mundësi shumë me funksionon Kosovë. Pse nuk funksionon për momentin shumë Kosovë është e para, shtëpit janë pashtu të obligume me pagu të vëshën. E të vëshëja për shtëpit është e pakthyshme, që i bjen kosta e atyre është 18% më e lartë sa tek bizneset. Ne jemi duke bisedu me ministrit për kace që 10 vite, është hapi parë drejt lëshimit apo
rritjes të interesimit qytetarëve për me instalu panele solare. E dyta, dihet që jena vetëm i vend në Evropë që shtëpit paguajnë energjinë elektrike më pak se bizneset. Kudo në Evropë, konsumatori shtëpiak paguajnë energjinë më shtrejt se sa konsumatori komercial. Mos keq kuptohemi, nuk po lëboj për të kundërtën, po na do të tregon si praktikë. Po do të më tregu çush është realiteti. E treta, në projektet vogla kosta e investimit është pak më e madhe se sa në projektet mëdha, sepse dihet ekonomia e shkallës. Sa më i madh është projekti, kosteja për kapacitet shkon duke rënë. Mirë, ta bëj pyetjen kështu. Nëse unë jam interesuar fermën time ose shtëpinë time ose çka do që kam mi e kalu, atë themi 100% prej rrymës që e blej nga keci. Kompani që e shesin, edhe vetët e tham, trem, du me bo me energji solare. Një, a ma subvencionën shtetjat 90% që the që jo, ndonë për Evropë? Jo, për momentin ndonë. E para, e dyta, a përbalon kosto e instalimit pastaj rikthimin në vlerë, do më thonë se në të folë, nuk e në të folë dhe për energji, po në të folë dhe për një ambient më të pasë. Qashtu është? Në të folë për një tardhe më të mirë për trit dhe trejat e Kosovës. Mi shpjego pa këto, do më thonë, si shkon kjo? Kjo, për shpi për momentin, pa subvencionim. Me zaro subvencionim, kthimi investimit është dikon 11 vite. Shtu në vlerë, 11-12 vite në vlerë financiare. Veç largimit të vëshës, automatikisht e kishë bo kthimin investimit 90 vite. Tash nëse qëta e marim si bazë, plus kemi me arrit me bo një fund që kome subvencionim nështë ajo 90%, po 50%, i bjena automatikisht kthimi investimit 5 vjetë, nërsa garancioni sistemit është 25 vite, që është këgja projekt feasible. Qka ka me pas nevoje që ka mbo dhe venet e Evropës, e na me gjithë mekanizma që shme diskutu, se nuk mujna me ndiku është me i përfshime shumë sektorin bankar, e që në Kosovë se kanë fillu bankat me shikun dyshës i teknologi. Në Gjermani, është e pa imaginush për dikush me bojë investim pa e moni kredi në bankë. Sepse ti e mendon, ti e duke pagu energji elektrike për momentin, le themi 100 euro në muajt, ti e bën një sistem i cili të kursen 80 euro në muajt, që ato 80 euro për 6 vite, 7 vite kemi adhon bankës, vend që mi adhon furnizusit, mas 6-7 viteve e ki. Që i bjen të imrana 7 viteve, ti prap kemi pagu 100 euro. Po, për shama, a mundet një individ 100% me kalu pej energjisë termocentrale në energji... 100% për thujse pa mundër, se pasaj du të me përshi shumë energji storiq, do shpre imaginu që e ki një dit dimrit, ku dy dit nuk e fare djel, dhe 100% një shërtu ma shme... Që për shemë, laj, si ka e minaj vulkani në Islandë, shpër thënë, edhe mblën Evropën me 3 of dit me... që ka ndonë, ka lume dhe më thënë me tëmë, edhe nuk munden me marrë, ratë, por të këthene të është një tem tjetër, edhe filloj me ty, sfidat e mi vjeqajt, korporata amerikani i ka dhonë, 236 milion, faktikisht tërë projekti, se në 202 i ka dhonë. Qka dhe më dhonë kjo për tregun energetik në Kosovë, në Liron, edhe kjo kalimi që përmendi pak edhe trimi storage, gjitha, po në pithëm bateri, dhe më dhonë. Si është organizatë ku punën të këtë nismë, se përket të ardhmes e energjisë në vendin tonë? Normalisht se është e mirë sa ardhën për pës aspektit energetik që një investimi t'il është i mirë sa ardhën edhe në aspektin politik edhe geopolitik është i mirë sa ardhën. Në aspektit sektorit energjis, investimi apo bashk investimi i MCC-s me qeverinë e Kosovës një projekt për 236.4 milion dolarve është investim ku do të zhvillohen kapacitetet të reja akumuluse për mes akumulimit e energjis, apo si që njët bateri storage. Pra, janë bateri mjaftë mëdhaja, të cilat e konzervojnë energjin elektrike, ku kapacitetit tyre, si që dim tani, është 175 MWh, ku do të mund të operojnë në 2 orë gjatë ditës, pra gjithsej dikun 350 MWh, ku cilat do të akumulohet energjia dhe në kohën e pikut, apo në qëfar do kohët cilat vendit do të ketë nevoj, ato mund të shfrytëzohen. Burimet e ripërtërshme kanë shumë të mira, po një nga defektet apo nga mangësit e tyre është aspekti devijime. Kosova tashmë është zonë energetike e pavarësuar, e njohën nga ENCOE, dhe gjdo dit, orë për orë, duhet të deklaroj se sa do të rrek dhe sa do të japë në rjetin evropian. Në aspektin e gjenerimit energjisë nga të ngjillin, një gjetë tjilë është mjafte letë, përshkak se ne i dim kapacitetet gjeneruse nga termocentralet. Nërso në aspektin e prodhimet përmes parqeve solare apo parqeve me erë, një gjetë tjilë është pak më vështirë, përshkak se nuk e din sakt se gjatë ditë e sot do të kesh mundësi të prodhimit energjisë.
Zhvillimi i kapaciteteve akumuluese është një tjetër plus për Kosovën, për faktin se ato mangësit apo ato devijimet, cilat mund të paraqiten nga gjenerimi i energjisë përmes paneleve solare, le të themi, do të mund të mbulohen nga këto kapacitete, cilat do të ndërtohen në tash periudhën e ardhshme me këtë projekt, i cili është projekti kompakt i MCC-s. Do të mbuli 10 sekonda. Kur thash tash kemi po kalojmë skema konkurruese, një prej të mira të skemës konkurruese është që ai investitori që investon në panele solare ka me qenë vetë përgjegjës me pagu qatë devijimin. Dhe më thonë, ka aspekti i kostove për qytetarin, ka me pas zero, sepse generatori, ai që vendos me bu investimin, ai ka me qenë përgjegjës edhe me i pagu jo balanset, unë merna me energjit solare, po na që thash parashikimin për mes softverve kemi dhe 97% të sakt. Dhe më thonë, është investu aqë shumë, nga, jo nga nese, na jemi të vogël, po nga investitorët mdhej që me pas një parashikueshmëri dhe 95% sakt. Po, menoj që, që shë përmendë Lironi, projekti e NCC-së ka me ndimu shumë në integrimin e BRE-ve në sektor. Se na kemi qatë problemin e mungesës fleksibilitetit. Na kemi një sistem që funksionon këtë me termocentrale, termocentralet nuk jenë fleksibile. Ato jenë stabile, por nuk mujnë në moment saktum me rrit apo me ullë konsumin. Te këshim pas hidrocentral, ishtë qenë shumë e tjerë, e këshim në lujnë, po e nalë, nërsa me termocentral e kishë shumë shtirë, andaj, si projekt me rrështë, është projekti maj mjë energjisë në herën Kosovë. A ullë, a parandalon, pa e bëj pyetje nërëshë, a kjo projekt kompakti, a parandalon rritjen e shmimit dimit, për shembull? Sëpse është pak edhe përvoja dimnit kalum, ku... Nuk besoj, jo. Aje nuk po bëhet për qatë punë. Po, a mund tjetë njona prej reagimeve anësore, se që është po, mund me kënë reagimeve anësore, se të tashtë me qatë mund është me thonë, po mund me integru ma shumë burime të rëpërtërshme, që kanë nadhonë shme ma të lirë se shmime që na e blina energjin dimrit. Tashtë na e kemi një central me erë në Bajgore, cili prej njerëzve që punojnë në sektore, di se sa shumë kanë dimu gjatë mujve dimrit, që na me blesë sa ma pak energji prej ashtë. Nëse na e këna blej pej Bajgorës me 85 euro për megawatt orë energjin, që mi i mbush ka qenë 250-300 euro. Mos të shqenë edhe që ajo Bajgora që atë periut i rdosh me blej energji me 300 euro. Ideja është sa ma shumë me pas gjenerim vendor që ti me pas sa ma të parashikushme kostën edhe me qenë sa ma pak i varur pej importit. Në qatë moment që i varur pej importit, ti nuk mund është asë një sanë me përsaktu. Ti veç mund është me pagu edhe me përcjellë bursën, po nuk është diçka që na mundemi me qenë lojtarë. Edhe kjo është një ta them ashtu, hulumtimi këtë kësaj fushës së energjisë ripërtërshme edhe po kam qenë me ta bëllë i pytje, kam lexu shumë, thot, për energjin solare, thot, në qofë se 1.3% e Saharas vendosen panelet solare, atëherë gjithë bota mundet me u furnizuar me rrym nga energjia solare. Dhe pyetja është kjo. Duke i pa shtetet tjera duke bërë vendime, si e sheti në kontekst global, sa afër jemi me të i kalu tërsisht çështjen e përdorimit të naftës apo fengjillit, po flas në nivel global, po më dal në këtë ripërtritshmë, do thotë. Se na ty po shumë edhe madje shtetet e lindjes, vendet arabe janë duke punu shumë që me bo që tranzicion. Me bo këtë tranzicionin. Regula numër në e tranzicionit është që asë i shtetë nuk më në posë tranzicion nëse trajton veç vendin e vetë si ishull. Më thonë, në vetë mja formë që është funksionën tranzicion, në është të e po një bashkëpunim regional e ndërkomtar. Asë një vend, botës nuk mund me mëri 100% me kalu në grinë, përveç atë një që kanë veç hidrocentrale. Hidrocentrale janë stabile tërkohën, me energji solarë dhe me energji terës të sunësh me mendu që kime qeni pavarë. Po, je i integrum në tregje matë mdhaja, në tregje rajonale, edhe i kombinon teknologjit edhe sezonët. Për shembull, Kosova me Shqipërinë e ka një përparësi shumë të madhe, ata kanë problem verës me konsumë të energjisë elektrike. Konsumin e kanë të nalt, prodhimin e kanë të vogël, na e kemi të kundërtën. Na verës kemi të prisë energjisë elektrike, për shkak që termocentralet si verës si dimrit punojnë njëjtë, ndërsa ata dimrit kanë të prisë, për shkak se hidrocentralet e arrinë. Që një bashkëpunim Kosovë-Shqipëri tash vetë se jemi duke bisedu për herë të parë që me pas shkëmbim të energjisë. Dhe me thonë, vitin e kalum, në kohë të krizës, Kosova me Shqipërinë nuk kanë blej energji njëra me tjetër, kanë shkëmbyer energji. Na kemi marrë energji prej Shqipërisë
dimët edhe kemi thonë, kemi më ta këthy këtë energji verës, kur ti ki nevoje, na kemi të pris. Që kjo është një për shembujve që është një bashkëpunimi rajonal, po edhe global, kemi ndihmu vendet, për ndryshë nëse trajtojmë veç Kosovën si një ishull të izolum, edhe me thonë, bënë një zgjidhje që na me kalu krejt 100% renewables, unë nuk besoj që mund të dikush me bënë një zgjidhje të tillë. Po, për momentin, sa muna me rrit në këtë 10 vjetë që në arshëm, këtë 276 megawatt? 1400 është e para pome me shku, dhe me thonë, kemi mi pos 700 megawatt solare, 700 erë, na i kemi 150 erë vetëse në sistem, i bjanë 550 megawatt shtes erë dhe dykun 690 megawatt shtes solare, që është këgja ambicioze dhe këgja target i mirë. E cilat e në ato rajonet që janë më të predestinuara për me qenë vende ku mund të vjelet energjia solare ose ajo e erës? Në Kosovë, Kosova për energji solare po thuj se është e njëjtë. Është vend qashtë i vogël, sa që prej vendit më të mirë të vendit më i keq ki diferencë 5-6% që i bjen është atraktiv. Rrafshi duke gjindet është i mirë, rajoni i prezenit është pashtu i mirë, po në gjithdo vend Kosovës, diferenca nuk është shumë e madhe prej vendit më të mirë. Për energji të erës, kërkesat janë më specifike, dhe më dhënë duhet me bo matjet vazhdushme një veçare, në mjërë që me po, jo veç a ka erë, po është erë konstante dhe është në anë parametrave. Turbinat e erës e ka një regjim punës që punojnë prej një shpejtësis, prej 5-15 metrë për sekundë, nësë është ma pak nuk silët, nësë është ma shumë duhet me ndalë, sepse bënë dëmë, kështu që për energji të erës duhet matje pak ma serioze edhe ma gjata. Si e parashikoni këtë dimën, të më thanë, në basë të sa që kena po dimën e kalumë, po edhe këtu aktivitete që po bëhens, mi e pritë, temi, ma të sigur dimën. Nisi me ty, Liron, dhe vazhdojmë pastaj me trimin. Si që dimë, këtë dimën e kalumë, po në që qmimi i lirë i energjisë elektrike në Kosovë, pa dosh me përbuzë këtë gjë, përshkak se si që dimë, me vite tona është qmimi shtypur i energjisë elektrike, ka bërë që për qytetarët e jetë ma i leverdishme për dërimi energjisë elektrike, për vetë faktin që qmimi është me i lirë, për edhe për faktin që është më lete përbalushme, më e pastërt, më lete përdorushme në shpe, e kështu me radhë. Edhe konsumi energjisë në këtë dimnin e kaluar shënoj shifra rekorde, ku si që dim Kosova është shtet i cili konsumin e saj apo kërkese nuk mundet me mbulu vetëm me përdhim të brendshëm, por edhe me çmimet, edhe me importin e energjisë, ku çmimet e importit energjisë në këtë dimën ishin atmosferike, le të themi. Kosova vendosi që të vendosë përsëri blok tarifën për konsumatorët mbi 800 megawatt që shpenzojnë energji elektrike, ku me këtë rast do të rritet çmimi i energjisë për ta. Kjo është një iniciativë stimuluese që konsumi i energjisë të zvoglohet dhe të reduktohet. Por që konsumi energjisë të reduktohet, nuk është vetëm çmimi një ambicie apo një stimulim i tillë, do duhet që të merreshin politika të cilat do të shtynin përpara shtimin e masave të eficiencës së energjisë. Është një statistikë që në Kosovë, diku rreth 40% e energjisë që shfrytëzohet në administri, është energji e humbur apo energji e panevojshme. Pra, dritaret jo të mira, izolim jo mirë i shtëpis, e kështu me radhë, janë faktorë cilë ndikojnë në humbje në energjisë apo konsum të energjisë së tepët. Edhe këtë vetë, po besoj që do të kemi një problematikë të njëjtë, për shkak se nga dimri në dimër, pra në një periudhë një vjeçare, është ku e shkurtër që të zvoglohet niveli i tepricave të konsumit energjisë, pra atyre tepricave cilat janë të panevojshme dhe të cilat as nuk e rritin, as nuk e zvoglojnë komoditetin, po të kishim mosa adekuate të eficiencës e energjisë. Aja që përmeni edhe trimin fillim bankat ato edhe kredit që japin të ashtu për blerje të shtëpisë ose renovim me konat komponente në gjelbër, po si e parashikon të dhe më thonë, me përvojnë që e ke në energjinë solare, po edhe në idejnë e energjisë së gjelbër, të shtëpisë së gjelbër të cila hargjon atë sa ka nevoj, jo njërë të panevojshme. Si muna mi e parashiku dimin arshën? Qërë, dimin arshën ku me kun shumë a i ketë se dimri i kalum, se na gjithë importojnë arrymë. Problemi vitit kalum mu kënë që qmimi me cilën këna importu u kënë 3-4 herë maj nalë, po na të në kënë këna bua import të energjisë gjatë dimrit. Këtë vetë qmimi energjisë është edhe ma i ketë se vitit kalum. Dhe me thonë nëse tash një vetë qmimi më bush ka qenë 110 euro, se dhe është 210. Kështu që na jena të shku prap rrugës njëjtë,
vend, e përmend Lironi shumë sakt, nuk mundesh këto sa në mi ndru rëna ditës. Problemi më i madh është që shtëpit në Kosovë ka vendosur me ngrohtë energji elektrike. Është një problem që është faqë në 2-3 vitet e fundit, për shkak se energji elektrike është mjeti më i lirë për më nxe për jashtë thëngjillin. E para, blok tarifa mendoj që ka më pas një efekt, sepse tash nëse e kalon një kapacitet konsumit, kemi paguar shumë më shumë energji elektrike, mendoj që qeveria duhet me këtë rasio qeveria zërreja dhe furnizusi energjis, do të me bu marketing mjë të regu qëtëtarve që ka komendohë nëse nëzeni me energji elektrike. E dyta do të me fillu një program subvencionus që me indimu shpive me kalu, nështë ta prej kaldojave elektrike, në pompa termike, në mjë që konsumi energjis elektrike me ra drastikisht. Është ma mirë me i dhonë 100 milion euro subvencionim për shpi me bu investime tila, se sa me subvencionu 100 milion de energji, se të blerat më bu qdo vetë, nërsa investimi bëhet. Edhe e treta, mendoj që duhet me kon një qasje ma proaktive ndaj bërejeve. Mi jo lecu shpive procedurat për me bo investime tila, edhe me gjetë një mbështetja së një mekanizm financiar të kërkun që ato fondet të BES, sa ata e kanë di që kërë kërkojnë prej vendeve të saktum me mëri një target, ajo kam ju kushtu për këtë arsye dhe kanë aloku fonde këgjat mdoja, që me qenë sa me përbalushën për së të shtetë. Po, dhe kalimi në autobus elektrik, makina elektrike, e kalon shpenzimin, ato pare që për shembull trafiku urban mundet mi shpenzun naft. Po. Nuk i shpenzon naft, ato pare mund mu këthin budget, mund përdor diçka tjetër, edhe tek subvencionimi i shpjeve gjelbërta, po ka shumë me folë për energjinë edhe jena në fund krejt. Edhe desë të mi pëtë që keni me shtu diçka për fund, saj përket bisedet që keni bo. Liron? Spare, po du me ndërlidh me draft strategjin, për shkak se aja është urdhërfyesi jonë dhe në vitin 2031 dhe i shtetit Kosovës. Jemi të knasën që vizioni dhe në vitin 2050 që me pa një Kosovë pa karbon, është një vizion që tashmë po të regën qartë një vit, ku Kosova do të mund të arri diçka. A do të arrim, kjo është normal, një pik pyytje, mirë po objektivat janë mjaftë qartë. Komente jonë si institut ndaj kësoj draft strategjie në njëndër komentet kryesore ka qenë bashkoordinimi edhe me strategji tjera dhe me plane tjera, përshkak se dim që kemi edhe planin për energji dhe klim, do të kemi edhe strategjinë dekarbonizimit, harmonizimit me planet komunale, e kështu me radhë. Kështu që po shpresojmë që deri në vitin 2050, Kosova gradualisht do të arrijë një tranzicion të energjisë, do të bëhemi një vend ku nuk do të emetojmë karbon, e njëjtën ku do të kemi komoditet të shtuar dhe zhvillim të hëfshëm ekonomik me investitorë të brendshëm dhe të huaj. Trim? Një pak ma kritikues për natyrës, dokumenti si dokument, targeti edhe qasë që jam ka pëlqy, po nuk ka pas plan veprimit. E kom thonë, nuk ka plan veprimit, sa që shko me vepru shpejt për mi mëri që ato. Jam pak skeptik në dokumenta që prodhon në Kosovë, përshkak se i kom po vetë shumë dokumenta cilët nuk kanë prodhu kush në teren. Që ka po më pëlqen shumë është një qasë që mandryshe politikës ndaj energjis, e kjo ka ndodhë përshkak krizës vitit kalumë, se nuk besoj që kështë ndodhë, mos kështë jenë kriza. Menoj që tranzicionin e energjis ka me kërku njerës gudzemshëm, edhe njerës që jenë pësu me një qasje ma proaktive dhe ma të shpejt. Me qasje hajtë se bohët, që kjo punë s'ka me u bo, kështu që du të me pas njerës, jo do më dëshmërish tri, po me mëndësi tre, në njërë që me ishtu proceset për para, edhe me mëri sa ma shpejt që ato të qasje që vetë se i kemi qitë në strategi. Trem edhe Liron, faleminderit që keni qenë pjesë e emisionit aktual, sepse energjia është gjithmonë interesante me folë, sidomos ajo e ripërtishme në kohë krize. Faleminderit edhe një të dhe. Faleminderit, shumë faleminderit. Shikues nderuar, kaq për edicionin e sotëm të emisionit aktual, biseduam për tranzicionin e drejtë të energjisë nga qymyli, por edhe forma tjera të nxjerrjes së energjisë nga fosilet në atë të ripërtishme. Tani vetë qëndroni me kanalin e parë të tretë të televizionit publik të Kosovës, mirëmbrëmje Jon Xherxhi. Balancet të...